dhe ju që po na ndiqni ja kur rikthyem edhe këtë javë në Troq dhe sot nuk kam vetëm një të ftuar, por kam 5 të tillë. Në fakt, ata janë personazhet që përpos jetës së tyre të përditshme që janë mjaft suksesshëm, janë bërë të 5 bashkë për të na sjellë një projekt të ri. Se çfarë më tepër do të na ndiqni dhe ta kuptoni në vazhdim. Tu pranë meje kam Valdetën. Valdete, përshëndetje. Përshëndetje Olgera. Mirë se na erdhën në Troq. Çfarë do na thuash si fillim? Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Edhe si për fillim, do me thonë, unë e mirëm, kam punën të përditshme, do me thonë që punoj në biro, edhe mirëm paksa me kongë, me muzikë, edhe tash edhe me botën e modelizmit, me ekipën tonë, për projektin e ri. Okay. Do kalojmë për më tutje tek Ana. Ana, përshëndetje, mirë se erdhe në Troq. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si po ndihesh? Shumë mirë. Me emocione? Jo, edhe atë shumë. Okay. Do kalojmë tek i ftuari tjetër i radhës, ai është Musa. Musa, përshëndetje. Përshëndetje, Ardira. Si po ndihesh tashmë si i ftuar? Po, se... të jam në mesin e shumë bukuroshëm, të jam shumë rahatë. Shumë faleminderit, kështu që po e marrin gota si kompliment, po të them unë faleminderit në emër tyre. Për ndryshe, kemi Lea. Lea, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si po ndihesh? Shumë mirë. Si fillim, ke diçka për të na ndarë? Po, unë jam fotomodele, dhe më thonë, punoj me kompanijë të ndryshme internacionale. Jam stiliste në Swiss Model Albania, dhe kjo është. Okej, okay, mjafton si fillim, do kalojmë te Luzi. Luzi, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na erdhën Troq. Mirë se gjeta. Si po ndihesh? Mirë. Si sot, si e parashikon puntatën e sotme? Unë se jam se mirë shumë, se jam se një foto, si fotograf këtu. Mm-hmm. Edhe jam me projektin Swiss Alp Model, si në tashtë që do muj e fotografi. Mirë, besoj sa për fillim ishte i mjaftushëm edhe prezentimi gjithve të ftuarve, ndërkohë që unë në fakt Musa do të pyes ty, si lindi ideja e Swiss Alp Model? Lgjera duke po, të pëthonë si ide, këta të bisedu me qëtë me, edhe vendosëm që të bojmë edhe një projekt këtu në Zvicër. Është projekti i parë do të thotë që bëhet në Zvicër, nuk ka te tash nuk ka pasi projekte. Duke falemderu shoqërinë, duke falemderuar anën që kena pas kontakt, Valdetën, për Leën, në fillim nuk e kom njoftën, as Luzin, edhe kena bizedu të tretë që të arrim të rite do të thotë ky projekt. Kush e hodhi idenë parë? Kush ishte ai që tha kam këtë ide dhe i mori të tjerët në telefon apo? Është shumë problem. Do ta lëm si sekret se do zgjeni pastaj kush e shpiku e parë. Për atë arsye do të jem shumë i rezervuar për këto. Mirë, po është ide të treve. Para se me, do të thonë me të treve apo të pesëve. Në fillim ka qenë, jam ka folim, fillim që shapat e parë. Nuk kupton. Edhe para se me bisedu me anën me Valdetën, unë kom bisedu me drejtorin e televizionit Syri Blu, ku e falemderoj nga zemra, i thëmë gjithë herë e ceki që nuk është vetëm drejtor, po është shok i jonë. A tjetër, shefi? Po, dhe tëtë me ato kena bisedu dhe ja kom thonë se ide, kom thonë se ne e kemi këtë ide, do të bojmë këto dhe mi po kuptohet dhe tëtë përkraja do të tjetë pa tjetër e drejtorit. Dhe drejtori vetëm ka thonë vazhdo, nuk ki nevoj as më nalë, as ku gjo me diskutu më shumë, vazhdo të jetë e pi ku unë e mojmë ndërhyja dhe me bisedu. Mora anën në telefon, Valdetën, edhe bisedu me caktum një takim, këtu në televizionin Syri Blu, pasi që qysh fillim e vendosëm që gjdo ide, gjdo sen që bëhet dhe më thonë, të bëhet në televizionin Syri Blu, pasi që projekti është projekti televizionin Syri Blu. Vullën e ka televizionin Syri Blu, edhe bënëm këtu një takim, në takim e poshë për herë të parë dhe Leën, që ishke një vajzë shumë e qetë, edhe kisha dëshirë të dëgjoj se çka po fletë edhe kjo, se u do ke pak si e rrezikshme. Unë fakt Leën e di si kur është më e gjalla e grupit nga ju, që e nga më e qeta. A ditë jo, a ditë ka qenë shumë e qetë. Okej, okay. Do me thënë, për shtypja parë ishte është gotë e qetë, do të gjojmë që ka për tënë. Mirë, do kalim të Ana. Ana, qëfar roli keti në gjithë këtë projektin? Me qëfar merësh në projekt, më saktë? Si që ceki Musa, ishim ne të tre se ishim në bashkëpunim dhe jemi në bashkëpunim grupit. Edhe unë jam administratore e Swiss Alp. Kemi atë të mdhejtën
njëherit mirëna me kandidatat e projektit tonë, uh-huh. me e-mailat, me konkurentat, me komunikimin e njerëzve. Pra të rësi se unë jam edhe e shkulluar në këtë drejtim që të kem kontakte dhe raporte me njerëzimin. Edhe kështu që Musa ma besoj mu. Okay, ti do me të nëbën marrëdhëniet me publikun, kështu ashtu që... Ashtu është. Kush lajmërohet flet me ty, do të thot? Në përmjet e-mailit, ndërsa që të flet, flasën me kolegen të me matë mjerën, Valdetën. Okay. Kështu që jemi të dyja që jemi bashkë në të njëjtin drejtim. Për ndryshe edhe... ti edhe modele? Jam modele, top modele. Uh-huh. Jam bashkëpunim me shumë kompani tërkumtare. I la surprizë publikin, okay. edhe për ndryshe drejtimi jam është medicinë. Okej, okay. komplet tjetër gjë, do të thotë. Kam punuar në 4 drejtime të ndryshme, ku edhe jam shkullu. Okej, okay, shumë mirë. Mirë, do kalim te Valdetja. Valdete, ti më thuaj, çfar punët kanë caktuar ty në këtë projektin? Po, si fillim dhe me thonë një mikon të tretë antartë që kemi fillu projektin. Mm-hmm. Edhe qëllimi këti projekti është shumë i vlerëshëm për neve, sepse qëllimi është me i dhonë hapsirë rinis në Zvicër, që me hinë këtë fush edhe me kalzu talentet e veta, se cilëse është i pari, nërtash okay. nuk ka pas, e jemi shumë të knasht për këtë arsye. Do kalim të Lea. Lea, ti qa të tyre ke në gjithë të projekt? Jam dizajnerja, do më thonë stilisja, uh-huh. që do mirem dhe do i mësoj si të hecim dhe do i kombinoj njerëzit me qëfar stilit veshtje dhe si të hecim këto stilet. Okej, okay, do më thonë ti do t'jesh me detajet më shumë. Unë jam me stilin. Me stilin. Po dhe me hecjen. Okej, okay, do kalim të Luzi. Luzi, ti? Unë jam fotografi ku shka i panin e Facebook. Fotot, mm-hmm. kam po une, okay. lukën teme edhe alo, si jenë të po foto. Gjatë projektit, gjdo kandidat, besoj do ketë knajsin të bëj foto me ty. Po. Okay. Mirë, pak do kaloj prap tek Musa, duke qenë se organizatori, dhe më thënë menageri gjithë projektit. Musa, pse duhet të ekzistoj një projektit tjilë në Zvicër? Kjo është më shumë për rininë. Në Zvicër, dhe të të është edhe e ceka dhe mare që është hera parë që organizohet një projekt për rinin këtu në Zvicër. Shkort gjdo i ri ka qef të aprovoj vetën modelizm. Uh-huh. Ne e jopë mi shancën, kena një ekip profesionale tëmë, pasi që nuk kena njerës aty që nuk kanë të bëjme me modelizmin, faktikisht une nuk kam të bëjme ato, pare. Këtë bësh me medjen, më shumë. Për atë arsye dhe gjdo e ri fundit, si që jem ullë edhe këtu. Edhe kena do të të anën që është që mirët me modelizm profesional, lejen gjithashtu që kjo, të thëmë edhe dishka këtu në emision, kjo tash është një kritiku se ma madhja jonja, se pasi që kjo e vendos tash se qëfar garderobe bëjnë anë. Okay. Qopse nuk i përqen në gjyra në thëtë kjo në gjyra nuk bëjnë. Do me thënë leja shefi! Kështu i bje? Ja kena besu këtë punë. Okay. Edhe kena po një interesim të madhë. Të rinia, sidë mos të rinia shqiptare se kanë përqyjë këtë projekt. Janë dhe të tash jena vetëm mësipe të i bojnë në organizimin e kandidatëve ato, po ma shumë për kandidatë për to, besoj se Ana dhe Valdetja dhe të mirë. Okay. Me qënë se këto dyja janë më shumë për gjithë kandidatët, në fakt edhe pyetja vazhdim do tjetë për njërë nga të dyja, për gjithë cilat këtë dëshirë. Kategoritë janë edhe për femra, edhe për meshkuj, apo vetëm për femra, si funksionon? Ashtu është për dy tjën. Do me thënë të dy, nga cila mosh deri në cilën mosh duhet jenë kandidatët? Për fillim kemi startuar nga mosha 18 vjeçare deri te ajo 35, po në qoftë se një konkurent, më thënë, ka format bukra edhe mundan ndoshta edhe me bë përjashtime për shkak se nëse një i ri është aq i bukur edhe nuk është i moshës 18 vjeçare, mm-hmm. më thonë që ne për 2-3 muaj apo për 2 gjysë viti nuk ja hupim, të më thonë, shancën për me arriti që ka një jetin e ti. Okay. Se ja vlen ka i e... 6-7 deri në 35 është standardi, pas taj ka edhe lëshimet vogla tek tu, ka ty aty. Nëse përmbushën kriterit e personit. Mm-hmm. Tak të kriterit të doja dilja dhe duat ju pyës gjithve nga një mendim personal. Qëfar duhet ketë dikush për qënë një model, top model, më sakt?
Do të thënë, si pas përshtypjeve tuaja, jo vetëm ato masat standarde, nuk e di, për ty mus, qëfar mund quhet një vajzë top modele? Qa duhet ketë bukur, ma sakt? Po, unë me sa kuptoj, do më thonë, rrëth modelizmit, kom pa shumë, kom marrë pjesë. Një femen, për të qenë modele, duhet të ketë trupin, duhet nuk duhet jetë shumë e plotë, duhet t'i ketë ato karakteristikat e një femre modele, dhe të të gjatësia, shumë rëndësi, dhe të thëmë të gjatësia diçka. Sidomos në takimin që kena pasën si ekip, kena pasën i mos marveshje të gjatësia, se dëshirë me bo përmashin 1.85. Okay. Thash nuk mundi me gjithë Shqiptar 1.85, mundi me gjithë, po jo shumë. Edhe jo, aty, fakon 2 metra jam, pëse, si që është ti? Po pashti, kva. Edhe aty dhe të të udesh me bo ato minimumin dhe të qka e lejon bota modelizmit. Morëm disa informata me disa miq, që minimumi është kjo dhe në qatë minimum shkum na, dhe pësoj që me qatë minimum... Cilë është minimumi? Të është 1.70 është. Ska shanse për mu. Mirë, Ana, si jam pra punë, gjithësësi. Për ty, Ana, qëfar duhet ketë një vajzë që të quhet top model? Përveç gjatësis që ta dhe mu, sa diqka ndoshta karakter, apo diqka tjetër që mund nga cekë është ti? Për mua është thjeshtësia e para që vjen, të më thonë jo shumë ndërhyrje kirurgjike, të më thonë, sepse më kanë një model të shti me prezentu vetë vetën. Okay. Edhe tjetë sa më shumë komunikativ me njerës, të më thonë, të lej një përshtypje të mirë për njerës, të më thonë, se të risa një dëshërën më bo një person që të adhërojnë tjertë edhe ti të shumë, një falë pak buseshje. Aldete, për ty e njëta pyetje. Po, për mendimin tem, për të femnat, edhe për të me shkoj dylin kjo, po është eleganca, është shumë me rëndësi, do me thonë, një vetëm veshje, po në hecje, në përdiqëmëri, do me thonë, si që është ai person, edhe si që cejka hecjen është shumë me rëndësi. Hecja të një model, të një person që do më bo model, duhet më konë perfekt. Ashtu që shlypet. Leja, për ty? Qëfar duhet ketë një vajzë ose një djallë që të quhet top model? Të marrë nga djem. Mendoj që duhet me pas stilin edhe duhet të qeni lem. A bëhesh model apo lind model? Si mendoj ti? Unë mendoj që lind njeri. Lind? Po edhe mund të bëhesh, po ata që janë të lindur më rrinë shumë. Okay. Ata që mësohen edhe ata adi kur më rrinë. Më rrinë, po duhet shumë punë. Ashtu. Okej. Okay. Luzi, për ty nga syri fotografit, qa duhet ketë një vajzë ose një djallë për të quajtur model, top model? Ashtë për mua e më sporti, s'kenet e karizma, duhet me pos modelja, se ku të banë me fotograf, ku të komponuet, duhet me kone dhe shelë me pak, e kënaqshme, ju vish më mërull, okay. Edhe më kesh pak. Edhe gabime banë në ftyrë me pos ka pak, si dhomë pak në rrisë, pëse se aja është interesant. Jo, do të më konë perfekt. Ta e dhe më bëtësi i bënë, apo jo? Ja, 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 në ishi, po. Po më konë me ftyrë, më përshëndot me ftyrë është shumë, hëtë në delë shumë interesant, në shka. Se vetëm më konë e bukër edhe... Vetëm perfekte nuk shitet ma. Jo. Okej, ndo një rrudhe dhe duhet jetë. Duhet mirë, Musa do këthejmë të ty. Ta një mirë që përbëni gjithë këtë gjënë juve. Qa fiton a i që fiton këtë konkursin? Apo vetëm vjen aty dhe pastaj shkofle gjumë të shpia? Jo. Do të mënomi të ajopi maksimumin qmime. Nuk do të zbëlej, do tjetë sekret qmimin. Që do të mirë, po si titull do të mbaj për një vetë Swiss Alp Model. Do t'i ketë edhe 2-3 qmime tjerë që nuk do t'i zbëlej këtu, do t'jenë do të të surpriz. Mirë, po besoj që do të orientomi nga bota modelizmit. Do të mënomi që të marmi kontakte me agjensit dhe të modelizmit, në këtë drejtim vetëm Ana dhe të është një person kryesor kësh në këtë projekt që dhe të ketë kontakte dhe dhe t'i ofrojmë diçka që dhe t'a bëj prapë me tutje këtë... Për të vazhdojë karrierën, më sa. Dhe t'a vazhdojë karrierën edhe shumë se ka sukses, pëse jo dhe t'i në t'arrinë aty ku dhe t'me arritë. Ana, pyetja radhës është për ty. Në fakt, ka shumë njerëz që ngatrojnë top model me foto model. Nuk e di në që se mund të nga shpjegosh pak sa më sakt, ku ndahet fotomodelja nga top modelja? Tjesh një top modeli, dhe më thonë tjesh një femër, që ke elegancë, që ke një trup,
që mund të prezentosh çdo koleksion. Je një femër që kërkohesh nga juria për sjellje. Nuk duhet patjetër ta kesh fytyrën e bukur. Jo, absolut jo. Domethënë, është thjesht sa më thjesht, thjesht vetvetja. Domethënë, nuk mjafton një fytyrë Barbie me pas. Mjafton me pas diçka më interesante se ato fytyrat e Barbie që janë rrumullake apo shumë të frita edhe ajo që bjen shumë shpejt nësi është të kesh një fytyrë sa më qatë ose të shka pak më ndryshi për i femra fëtjera të kesh madhësin e shpatullave të më thonë mesit të trupit edhe të më thonë kamt ato jenë marrin si që duhet një pas një top modele të më thonë edhe këto jenë pikat që duhet i përmbush me qenje top modele është pak sa ju e letë. Për masat, që... kam përshtypjen që janë për masat tjera me ato foto modeleve, kështu që... Kështu që unë e mirë në me të dyjat, edhe do shpresojmë që kandidati jun, ose fitusi jun, do prezentuat edhe në kompanit në ndryshmet botës, sa do ju pëlqej botës, e lajmë suksesit. Mirë, Luzi, në fakt do të pyes ty unë se me foton me rështi, kështu që foto modelet, nuk e din që fëse ju do zgjidhni dy kategori, në basë zgjidhni edhe top model edhe fotomodel, po nuk e di se ti ke më shumë në përditshmëri fotomodele me cilat bënë set e fotosh, edhe nuk e di sa cilat janë kriteret ose gjërat që duhet ketë një fotomodele. Si, ko njerës ose femna moshkëll se para kamere, para fotot janë mujnë më dollë mirë. Do mujnë më hecë, më bofët, më eazën në lavë shtikë, më konë edhe të vjeshme të mirë. Më në rrishë ka kriterë gotit njejta, po ndaluën, është dërë më thonë se shka është në rrishë. Fa, kush gjenë më shumë punë, si me ndonë ti? Një që është top modele edhe duhet të prezentoj koleksione, apo dikur që është foto modele dhe prezenton produkte në ndryshme ma në fëtyrës? Top modele, pa. Top modele të kanë shootings me koleksionet, ajo. Punojnë bashkë ata, se. Okej, do me thënë ata që janë vetëm për foto, mos të futën. Ja, ja, mund më futë, ka dhe vishë beauty. Mund të futën sa për numër, thotë Luzi, po s'marin gjë. Bëj shaka se provoni gjithë të ri, shkoni, konkuroni, se nuk i dihet në base në të ardhmen tuaj, ndërtoni edhe një karrierë. Mirë, Musa, duke qënë se ti je pak sa menager i gjithë produksionit, doja dija cila nga këta të trija edhe nga Luzi, përfshijet edhe aji, kush ka qenë më i vështiri nga këta, kush është më të kanjozi, që nuk i pëlqen gjithmonë, diçka? është shumë interesant, është. Na tregon ndonjë histori, ndonjë epizod që ka ndodhur. Do t'ja tregon një sekret të ekipës. Qysh në fillim, pas e majtën do të takimi këtu edhe vazhdu me projektin, me të vërtet e kom gjithë një ekip që është shumë ekip aktive, punon çdo ditë, ndoshta edhe do punë që kanë private, i lënë anësh, vetëm për me punu në këtë projekt. Edhe një ditë ishte interesant se në Facebook e kemi do të thotë një grup të ekipës. Edhe shkoj një kohë shumë e gjatë edhe nuk u lajmëru kërkushit. Isha me Luzin të prit, diçka do foto ishte me të pritën. Faktikisht edhe Olgera na heke aty në bisedë se do të ke fotot pa tjetër mi pasën. Do e fotot e mija, unë. Pa ja regullu alo. Jam që të moshu në mesë. Edhe për thëmë Luzi të që ka bo thash në ekip, thash nuk janë thash aktiv thash në mësë gjatë. Tho nuk i di thonë është të janë punë thash. Do të bëjmë thash një loj thash. Thash të shkryjën e thash aty në grup, edhe thash të të shojmë se sa është aktiv e ekipa. Edhe për pregaditur në me Luzin, se kam i ratë më shepta i kam shumë qef i kam. Po, i ke fiksi, po kur t'i bëjmë ty i qatua pas taj ti? I planaj, në është janë të pështira për planaj. Edhe për thëmë Luzit është do të pregadit një kështu, i aty në grupë, edhe i bëj pytje Luzit të ku janë fotot. Luzit të nuk kam kohë të erin nesra, mas nesra, te i dilën do pëtë. Edhe për thëmë qovë se nuk i publikon mrena, një kohë shumë qëkurt, atër e fëshik ketë fotot. U kohë shumë interesant të kohën që kanë eksplodu mesajet prej Lea, si të mbës. Lea ka qenë aty iniciatora që ka desh me zbrit pak atë atmosferë, të të se ishke shumë këta dhe këta ishin që ditë me vetë vetën që ka ndodhe kjo për shumë shpejtë se i thashtë është nuk të vynë më. As fotografi, as ku gjithë është pëshiket.
Leja po thotë, prit ta se është i buon. Ku t'ja ka nis ta, prit se Luzi është i mirë, Luzi kështu, Luzi ashtu, dhe s'po mi të rëzan iq. Edhe e poshtë që shkoj shumë u të prutë, se shka të prutë dhe do të më ndërprejë. Mi po Luzi, besoj, se nuk e di, së më ka të regu, veç me siguri ka lejmru këta tjeti, ka thonë se është... Lejmru, unë ishte e anulluan projektin. Edhe aty të në odesh me zbulu me thonë që patëm pak qep me boni kamerë, më qep me këshu, që sa e një aktera. Se sa e reagoj. Amo shumë interesant, është ekip, është në thëmë gjithmonë është ekipi suksesit që besoj të është, besoj. Mos i kapë në një magjie e keqen, ta kjo ekip dhe të këtë sukses. Mos të rego se sot kemi urejt masanej ty. E di. Amo është interesant. Dhe me thënë që dojnë të vristin. Ajë të ke kom e të vroj, ajë kom e të vroj të smenjë. Okej, goca, pas ke një shohë që sa unë gjithmoni vrasë të regjistë, kur të është diçka gati, të temë do t'ju vrasë vëzën pot gati. Kështu që pas kam shohë që, mirë, Valjeti duke qënë se t'kam dhe afer. Cili nga këta gjithë konsideron ti që është pak më problemi? Që ka për te e s'gjërat t'i bëj, që nuk thot po vita një vjen pas një ore, që gjithmon duhet t'ashtysh pak sa kështu? Për pretes që shtuti Olgera nuk është asnjoni. Jemi të gjithë, në angazhimin e njëti kemi të gjithë. Asë njëherë nuk kam ndje dikush që është për shembol që shtute, që dush me shty pak, sepse vanohet, apo nuk imbon fjallët, ose dishka. Asë njëni. Të gjithë korekt, të gjithë. Amo, ma problematiki, si që cikë edhe vetë është mungësa, sa i përket kamerëve të mëshefta, du të më rujtë me këta shumë. Në të në mungës, ty të kanë lënë si problematikë, të dhja për djallë të urtë, në ty. Kështu që thuaj, e kam bërë, e? Pranojme. Mirë, unë fakt do t'ju kërkoj se cilit nga ju që të më përshkruani antarët me dy fjallë. Në më thënë që mendoni ju që janë. Po fillojmë nga ty muzë, të më thua është dy fjallë për Anën, dy fjallë për Valdetën, dy fjallë për Lehen, dy fjallë për Luzin. Mendoni ju të tjerët, e? Edhe jo vetëm gjërat mira. Të është... Ana, dy fjallë, si do përshkruar, shpet, mos i jep shumë. Ana është një femër e bukur, është një person korekt, që që këmë pohën e me ato. Mi aftonë e bukur korekte, Valdetja, qaka, dy, gjëra. Është shumë problem është me full. Jo, prapë e bukur dhe korekte, se di, gjitha e të bukur dhe të korekte. Valdetja, edhe kjo është shumë aktive, mi e po bekuan nuk është bashkë mirë. Shdo erë pa qefë shpetë. Okej. Së nuk kam durim shumë. Ske durim, shumë mirë bërë. Se po t'kesh durim, përfundot t'a bësh një pun nga mëgjesi në darë, përfundot. Leja, si është? Dy fjallë për Leja. Leja është tipi rëzikshëm. E rëzikshme edhe? Edhe një? Edhe është e butë. Të dyja, wow. Edhe e butë edhe rëzikshme. Mirë. Po Luzi? Luzi është fotograf shumë i mirë. Po... Jo, në faktun duat di më shumë nga karakteri këtyre. Se për punën e dim që gjithë janë të shkëllqyre në të qëpër. Jo, kështë të folën aty të punë, kështë të punë. Mirë po me terminin e fotografipe, dishka nuk po mujna më... Okej, do me pak... Kena pak... Ka shumë punë, qëta? Kena pak, po ka shumë punë, ka dhe qdo herë... Po që shamo kjo me pas kry fotografit e fundit, sigurisht se ta shishin kryo dhe tjera, po qdo herë... I lenë pak, të në pëpohen shumë pëpohen. I lenë gjërat varë, është njëra, edhe tjetra, edhe diqka dytë, duham dy gjëra. Të është pëdo negativa, pozitiva? Jo, s'ka lidhje, da që pozitive, da që negative. Po pozitive, shumë, është djali e ri, është sukses shumë. Okej. Ana, vazhdo, të musa, këtheja, kosurët. Dy fjallë, nuk e di, qatë pëlqenë ose qatë pëlqenë të musa. Më pëlqenë që është shumë komunikativ. Edhe një? Edhe ti me bë furi shumë. Okej, dhe me të din me silë Muhavetin. Ta silë. Për Valdetën, ty fjallë. Valdetja është shumë elegante. Është shoqë shumë e mirë. Okej, elegante shoqë shumë e mirë. Leja? Leja është shumë e bukurë. është rita jetës të me. Okej, edhe motra, dhe me të gjithë. Luzi? Luzi është një shumë i respektu shumë. është një... është qëllë i jetës tonë. Prezent para njerëzve shumë e mirë. Kjo më pëlqen të kaj. Okej, prezent të me thënë edhe? Edhe që a ishte edhe para? Edhe është simpatik. Simpatik, tre u bërë, Luz, më shumë më skërko.
Mirë, Valdete, tek Musa. Çka të them për këtë njeri? Dy fjalë vetë na duhen, dy, për lidhje në dy. Është shumë i rrezikshëm edhe kjo, ashtu që sheta për lehen. Si leja. Nuk ma merr mendja që është i rrezikshëm, kështu që duhet mërujt për këtë njeri. Bo, bo, bo. Në varet çka? Në varet, ama edhe njeri me shumë respekt. Në më thoni respekt është. Për Anën? Ana është këtë për zemër mirë. Si thot ku jo, do më thënë. Gjitho gjë e bërë me zemër. Bare qka? Jo në të tijë. Jo në të kuptim, po është këtë për zemër mirë edhe nuk e di, i kemi pas kontaktin direkt, do më thënë, me këta, si kur me pas njoftë që dhe djetë. Ok, jeni përputur bashkë. Tipër. Edhe dyta, do më thënë, një është zemër mirë edhe? Thjeshtë bukuroshe. Okay. Nivel të nartë. Kalojmë tek Leja, dy fjalë që do i thuash Lejas. Leja stilistja më e mirë, që të them më tepër. Edhe, dhe më thone, e bon profesionin e vetë me zemër, ka nivel të nartë në të domen, edhe... Mirë, mjaftë tonë. Luzi? Luzi, për Luzi, në si nga ka prezentu Ana, unë kom thonë, wow, faleminderit, Ana. Faleminderit që e ki bo qëtë pjesë e jona. Drita qëllit, që ata mu sa po. Qëtë pjesë e jona, sepse njëri te për korekt edhe te për profesional. Okay. Lea, ti për mu sëmë dy fjallë. Edhe të këqia, dhe s'du tjetë pa tjetër shumë të mira, se bëm shëqer fare. Se do nga kapit diabeti. Mendimi e më për musën është që i gjonë talentat që janë matë mëllajt edhe i bashkanë. Që i është që më kapit qyë, dhe më thonë tek musa, edhe një njëri akre aktiv që mire dhe më thonë është shumë i qetë edhe që banë shumë humar edhe ko shumë gjërat njëra. Për Anën? Ana është një njëri që miret me gjithë botën, është një njëri që ka zemën shumë të madhe, po edhe është një bukuroshe që po mundohet që gjithë njerëzve që janë tritë shqiptarë kënë sa ma shumë gozim edhe femna shqiptarët kënë sa ma shumë gozim në konkuru në Suisë, Albanian edhe e shosi një femna shumë fort edhe pësën shumë otra jeme më pëlqena e përcija që e ka. Për Valdetën? Valdetja është një femën shumë elegante, një fëtyrë shumë interesante, si mafiozle dope. Ajo më të qënë të kjo, nëse njerëzit i shikon kështëm edhe një mendje, shumë interesante, është tipi menqër edhe i hapëm, edhe thët ata që ka troqë. Okej, troqë ta mamë si qëtë. Për Luzim? Për Luzim? Aksha e Luzim të gjithë, do isha ju në pasaj. Luzi është një djali ri, i talentum, një fotograf i pa zbulum, po që e kina zbulu. E morë nga. Edhe me ndaj që doja që për para është një djali shumë i ri dhe i talentum. Ka gjithat njërat. Pjese për nga tive nuk e një hëllo. Bre, që të një është me kohë. Menaj që gjithë ekipa janë një plus shumë i madhë. Okej. Luzi, ke rastin t'ju këthesh derin, gjithë. Duhet të vishë mirë më fullë. Filoja ka musa, jo. Ti edhe pak keqë më njërës. Ja. Sa o dash ka në këta me njëri tjetëri. Shumë, shumë. Ka njëri që në tjerë një fjallë keqë. Ka të ashtë zote i nga ka falë që dhe atë njërës atë që nuk pëmuj me gjithë keqë njëri tjetëri. Për dhe i sa që mirë shkon puna, bashkë dhe të që jeni përshtatër shumë mirë. Mirë, Luzi, gjalla për ty. Janisi me Musën. Musa për mua është shumë biznismen. Një rrasë se unë jam konë, gjohë më visë këmë bonin në atelin të treca bojët, ej, fotot, kështu, kështu, alo, qutë. Shumë, adina merë shumë mirë, pëse edhe motivacion më jepë kështu, pëse këmë në treca bojët. Kërkues, kërkuar, do të thënë, nuk flenë gjumë asë nga. Shumë i respektuar edhe punëtuar. Okej. Ana? Ana tash... Ana shumë zemër, karizma ka shumë, bashkë se që shkam se funde për modele, është kjo perfekt. Se ka shumë karizma edhe din foto më dollë mirë, kështu se është e qelme, edhe është direkt, se pëlqen. Se mus me pëlqyt e shka fillë të ka zënë. Okej, e direkt, do me thamë, të gjëra të sy. Valdetja, dy fjallë për Valdetën? Kjo shumë me regl a shkënë, cak, cak, edhe të ka zënë, edhe kjo direkt, shumë që e pëlqen, shumë elegante. Që është vjeshe, që është kalëzën, që është folë.
shumë elegant. Për leje? Është leje, ma më full keshë. E kam bëhë dhe librishin si dhe. Që kejtë të thonë që është e rëzikshme, jo leja është shumë. Mu më përqenë se për tip, se këti njëti jena që është fullim, që është jena, që është i opin vjetës. E i gro konë fillim, pa kam zbut në dyokët pak. Êshtë të të një për të një. Ka fillu të zbutët të thotë. Mirë të tove, për vetën të ndë dy fjallë që do thuash? Tjertë s'ka ndo të thotë. Qa jeti, qa më ndonë se je, si më ndonë se je? Je i turpshëm, je i mirë. Unë me ndoj se jam me njëri shumë respektuar, që kanë thonë dy këtë më tjertë. Jam shumë baj hajgare ka pak. Edhe për punë jam ka herë demel. Ka njerë plenë dhe gjuhë. Se shka dhe për mërë, plenë gjuhë. Jo si mu sa që rikë të mëzgjuar dhe natën. Kam qef edhe adin me mënu shumë, më konë pak ma shumë kreative për foto, për që ata izgoti pak fotot. Mirë, pas gjithë tyre fjallëve të mira që thatë ju për njëri tjetëri, nuk e di apo e bëni këtu për show, apo dë rifeni pastaj, po s'ka problem. Do kalem të një tjetër teje. Valdete, do vazhdoj me ty. Ti më fakt merresh pak edhe me muzikë. Po. Si është kjo puna muzikës të këtyë është, sepse gjitho femër e bukur sot përbën muzikë, apo është me të vërtet pasion që do të vazhdosh më tej me këtë fushë? Po, për momentin e kom si hobi, nuk e kom plan me bu profesion në kryesuar, po gjithmonë e kom ndosht këtë domen, do më thonë, po tash më ka ardhë koha dhe tash. Po me ndonë të bësh edhe më tutje. Nuk me ndonë se është bërë pak klishe kjo puna, gjdo gocë e bukur, gjdo modele do të bëtë këngëtare? Po, për tani masanej me mërmendja që publiku e vlerëson atë person edhe më varët se sa sukses ki. Okej. A do të kemi ndonjë projekt të ri nga ty, së shpeti? Po, e kam këngën e parë, dhe me thonë Paranoja, me titullin Paranoja dhe do të vijë spoti mbreda në dy jave. Okej, do me thënë, kur ta kesh gati, je mirë se ardhur edhe ta promovosh këtu. Faleminderit shumë. Ana, për ndryshe ti, që lidhje ka moda me spitalin, me medicinën? Jam njerësit e shumë që jam në rrëth meje, të më thënë, kam shumë të shirë të komunikoj me njerësit, jam këtu për njerësit, edhe ajo që më banit futëm prapë në medicinë, u konë se ti ndimosh të tjertë është që jam ma mirë që mundet me bo një njëri. Jo, në fakti mirë ke, se këshu e bukur sa i e ti, bën njërzit për spital, pas ka i shkoj prak prak vetë spitali, ju shërben, kështu që mirë ka lidhe, do me thonë, një së mure dhe i qonë aty. Kështu që... Kështu që moda për mu, shumë herë nuk ka pasë rëndësi, për shkak që prindrit e mi kanë qenë të ati mendimi që gjithë mund më konë sa ma shumë në shkullë. Edhe jenë konë fotografë të shumët, jenë konë kompanit të shumët atë që të nëherët të që më kanë pengu ose më kanë bë me apo pa dashi prapë më futë në të drejtim edhe kështë që për tek bota shqiptare nuk kam pas asë një shpresë, nuk e kam pas atë të shiren, më konë prezentet të po plejon, po u konë musa aj që insistaj të risa me të vërtet më bindi që ka edhe shqiptar shumë të mirë, ka edhe shqiptar ku mund me bashkëpunu me ta, edhe u kanë vërtet... Jënë që shqiptarët të hanë, do me thëmë, është që është ideja që shqiptarët të qësë bëjnë. U kanë vërtet isë një krija ti edhe sinceriteti që në ka bo syri blu me musa, sy limonin me bashkëpunu edhe falendrej për zemërsisht që në ka bashku një grupë ka që të mirë si jemi edhe na. Mirë. Musë, ti s'ke lidhe me modelizmin, e the edhe pak më parë, po doja dhja tek ajo videoja promo që bëtë, që doje ti që dilëshe bëje si model, hapja dherën e makinës, këshu dhe dilëshe bëje vësfilat mode? Ideja u konën që klipit promovohet në tri gjuhë, gjuhë Shqipe, gjuhë Gjermana dhe gjuhë Franceze. Tuk e pa këtu dhe të të geografin këtu të Cvitrës, kena Shqiptar nga gjuhë nga Ana Franceze, Shqiptar nga Ana Gjermanët dhe tëtë, po edhe kena Shqiptarë që Shqipë, shkurë të Shqipë. Ti të më thë një nga Ana Shqiptare? Unë e taj personi tjeshtë, edhe ma letë e kesha, unë shumë, unë isha shumë akomatë, edhe vendosëm që, se faktikisht në jena, të të pesit jena në ekipë. Po në fakt, Luzit ja keni për me Hile, se kësë ka folur. Luzit ka posë punën më të miren. Cilën? Pas kamere, që s'duket? Luzit u konë, gjdo pozitë u konë në të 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 e këna bohen që tre vetë dhe të flasin, tri gjuhë, këta do t'jetë dhe të nëksion aty t'u bohen fotoshooting. Oke. Lea, ta kanë dhënë titullin ty si ma ekstravagantja grupit, si kur s'ta ndjenë fare kur bën foto, edhe shikoj edhe fotot e tua që i e shumë e lirëshme,
Edhe në fakt Musa bëri një koment atë ditë kur po bëje foto ti, tha, kësaj si ndjen fare kur bën foto, tha, kjo është tamam për këtë punë. Kështu që a jeti me vërtet edhe një jetën e përditshme kështu ekstravagante, apo vetëm është thjesht kur rrjen në botën e modës? Jo, gjithë e kanë sekë se unë i këmë bërë shumë senet ndryshme, me një që nuk u këmë ditë asë vetë, edhe këmë po që këmë linë për këto, edhe e duhe bëj me krejtë shpirtë, më thonë. Okay. Më pëlqenë që është me modën edhe me artin. Do me tha një seksi edhe jashtë kamerës edhe para kamerës? Mundohem. Mundohem kje. Luzi, sa është vështirë që t'ja u plotësosh tekat, gocave si do mos? Kur nuk e pëlqen fotoja, pozicioni? A ti kanë bërë nervat këto? Këto... Shoqet a këtër? Këto shoqet. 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 Bashkë shokun. Ja, nervat është... Jo, du të më konë... Du të më konë i shtirë në qëtë punë, du të më konë i qetë shumë, se normal se... Do... Onën e kesi më ki fotografu, më ki bo këta kesh, këta kesh. Pse për mua është mirë, këtë ka të gjënë njërë, shka sa mirë në foto. Pse atëna edhe onë mundë më i më mësu. Edhe më pëlqenë këtë të njërë, shka në kërë pëlqenë. Edhe dullën, normal dullën, se sene se nuk i shehë unë e filë. Dullët mi po normal. Dhe me thënë që fëse nuk delë mirë në foto leja, fajnë e këti, i bje. Apo ja? Ave fajti, do të kënë tjerë mirë, së unë e mëni. E pranon ti, së që një urtë, e i merë përsi për fajet. Mirë, në fakt, unë i kam përgatitur ca pyetje, edhe unë do t'ju pyes për njërin nga grupit, ju keni të drejtë të zgjidhni vetëm njërin nga antarët e tjerë, por jo vetën, do më thënë vetën e lini jashtë pyetjes. Tani, Musë, do t'pyes ty, cili nga këtat katër të bëtë më shumë me nerva? Olja. Okej. Okay. Për ty, Ana, cili nga të katër të bëtë më shumë më njërëve? Për jashtë të vetët, do me thënë. Unë mendoj që Vali reagon pak si ma. Pri njërë. Okej. Okay. Vali, nga të katër tjërë, kush është më nevriku? Pas me e Musa. Okej. Okay. A këta i Musa, mbaje me shëndetë. Leja, për ty? Mendim një më është Valja. Edhe Musa dhe më thonë, reagon njënë, reagon fill tjetër, amo ndërhyrë jetë fill. Okej, okay, bje, pas taj. Luzi, për ty kush është më nevriku? Edhe mu Valja. Bo, Vali, që kënë që mi gotë si pas këtë traumatizuar? Jo, por nuk e di pse, nuk jam konë ashtu, Olgera, nuk jam konë, po nashta jeta e bonë që ka njëherë. Të hum durimi. Po, okay. Mjëm kështu, më falë një. Jo, s'ka problema, jo është diçka që gjdo një rika, diçka të mirë, diçka të keqës, po. Është... Unë të mendoj që Valja mendove që mu kanë shumë perfekt, edhe ka njëherë njëri duhet më pas... Nuk shkojnë krejt ashtu perfekt së kur menoj më së kur duhet më njërës. Okay. Edhe na duhet mu pajtu edhe si tim, të më thonë si... Ka njëherë është diçka pa mund shme. Dhe më thonë, duhet i Valit, Vali që të sohu, së shkundi botës, merë pak frim, pi një gotuja dhe bashkoj. Unë e besoj që Vali shumë shpejt do të zbutët. Pa, pa se këna vendosë kështu me bombardu me provokime. Edhe ti ishe në listën e nevrive, që po të për Vali ti. Edhe ti ishe një ndër më me nerva. Po ti si do zbutësh? Po, po të rësh me njerë zbut edhe zbutësh. Okej, ti dhe Vali dhe më thë një qit një flagën, ta tjerë të mundohet ta ullin flagën. Mirë. Musë, kush qesh më shumë nga këtë katërt? Ana. Nga atë katërt, Ana? Ana. Okej, okay. Ana, kush qesh më shumë? Dusi. Vali, kush qesh më shumë? Edhe unë mendoj që Ana. Okej. Okay. Leja, kush qesh më shumë? Ana. Definitiva Ana. Jo, sigurisht. Edhe unë Anës. Ana, Ana, thoi arsien, se qesh ti migoc? Sepse sot i me ka plecu, që sot i shirë se kam pas njetë. Motra jeme është që shka kam njetë. Okej. Okay. Edhe, të më thonë, jam shumë e lumpë me jetë. Më ka dhërru Zotit që shka s'ka marrë të shirë. Kjerë si dhe për busë qeshur. Normal që dhërë se Zotit i dhërën atë që mundësi sa... Okay. Nuk ka ma si me shprej edhe. Jo, mos janë të pak, se kështë që shumë, thonë i zgjatë tjeta, kështu që? Një afton, të më thonë, edhe jam shumë e lumpë me jetën edhe kja është arsia. Kam arritë shumë suksesin jetë edhe. Edhe kja arsia për busë qeshur. Mirë, Musa, kush është gjatë gjithë kohës që të bënë stres? Nga këta të katërt? Nuk mojë me thonë asë njëri. Asë njëri zë bënë stres? Jo.
Asnjëri sot nuk duket i bëka mund për fotot. Vetëm jetë domethënë. Okej, nuk quhet kjo. Ana, për ty kush bën më shumë stres nga këta katër? Që është gjithmonë shqetësuar, nuk u bë kjo gjëja së bëhu. Ose kanë nxitim gjërat. Ne nuk na kanë ndodhur asnjëherë në grupin ton ose në shoqërinë tonë me pas stres ose me pas keq kuptime për me ndryshe. Jemi shumë njerëz qetë dhe të respektueshëm, kam respekt ndër njëri tjetrin. Vali, e ti, kush ka bërë stres më shumë nga katë katët? Ndonjëherë Musa. Ka dy do vritën deri në kufizion. Jo, po jo shpesh po ndodh. Okej. Okay. Leja, për ty kush është më depresivi nga këta që bën stres në stop? Nuk më me cek se cili është se du më thonë nuk kena dishka shtresuse përveç fotografive që du më kanë shumë detaje, shumë vogla me luzin kena mësë Ta me po luzin që edhe i thonë që bre qëto se ke po mirë ma mirë që je fotograf edhe kështo që jo për ndryshë shumë mirë jena. Okay. Do me thënë tha është luzi po për ndryshë shumë mirë e zbuti pak mirë me vesh. Kush është më stresuesja nga këto? Tre gocat dhe ky djali. Tash më thon të të gocët kesho. Të gjithë depresion. Se jo, për mua stresi është mirë pse më jep edhe energji dhe motivacion, më bëhet diçka. Se ku të më thonë se ej, bani fotot kështu, bani fotot kështu. Bani ashtu pse unë s'jam njëri se thotë se ej, mos më lëdhni vetë. So unë jam njëri se e marr pozitiv shumë. Më pëlqen se pyetin ku janë fotot e bën e kështu okay. Bashër. Cili bën pra më shumë stres për fotot? Musa. Musa. I panderi është Musa. Mirë, tjetër. Mus, kush i fut mendjet lehtë? Për çdo gjë që thotë ti ta bën rrafsh. Cili nga ta, mos më thuaj tani që asnjëri i shkojmë perfekt e morëm vesh, gjithë jeni të mirë. Besot, kush duket sikur ta bën rrafsh? Besoj që është shumë vështirë me thonë. Se që e njërin dhe natuash. Që se jep një ide dhe një përsa të të mirë është, atërë nuk është mirë eqë. Është rranë. Kusht të bën mirë gjithmonë? Të i tesë më ka bu asë një. Do me thënë, asë njëri ty asë bëgën stres, asë nuk, jo. Asë nuk i fut ka me jetë letë për kush? Që të të mirë është në ka dhonë zote i kena, të shë nuk puna me ndryshu. Mirë, mos i shaj, se të shaj të aty. Kush i fut me jetë letë, si pas teje? Kush është gjithmonë edhe në qofë se ka gabim, thot, okej, okay, hajtë se të ta bëjmë mirë, s'ka problem. Mendoj që jam unë e para, pasaj Musa, me qenë se, po thuj se 99% me njëvi i kim shumë hertë njëjta. Okay. Edhe, dhe më thonë, sa po që shprehi me njëmin unë ose Musa të grupi, dhe më thonë, shumicin e rasev jenë kanë qitë të pajtimit, edhe kështu që me njëherë e kam pas atë ndjenjen se i kim pas shumë si idejat e përbashkëta me Musin edhe ndërshëta kjo është arsye pse kim bashkëpunu ka që mirë që thashtu normal edhe Val nuk ka bërë gjithmonë për krah nesh edhe e ka thonë ashtë i shka mirë që ka mujna me shtu edhe e pysim janë i tjetrin po kështu me ndoj që të të pestit si grup të më thonë edhe Lucy nuk është veç fotograf po shkon pjesë shumë e madhe e projektit. Okej, okay, dhe më thonë ti, ja fut me njët letë. Vali, kush ja fut me njët letë nga këto gjithë? Që tash, mendoj që është ana ajo që edhe pse mendimi i njonjit për i grupit dhe më thonë nuk është në shta 100% sepse normal duhet më përpunu qdo send, ana është ajo që vjen thot është mirë. Okej, okay, edhe e kuptua. Leha edhe për ty është ana? Gjithës si ana dhe Musa, ma shumë të folin edhe unë jam njerë që dhe shgaj, shka të shkrujnë të anë, ma së më ramë të, atër shkruja më ramë të. Unë se ti pëse kisha kushtipin që Leja ja fut me njët letë, se më duke të cikur është tipi më këshu, që thot, a është okej, okay, po mirë është, vazhdojmë. Kështu që më këtë ide e kisha dhe më thënë kush është ai që së thot asë i herë jo, që është okej, okay, është i qetë, është, s'ka kur stres, dhe më thënë, s'ka këshu. Mirë, po të qenë ka Ana, si duket, si mirë motra jeni ju të dyja. Luzi, për ty, fila nga gocat. Musën e qmënda, atë nga Musa, është një të grupit, a? Edhe për mua Ana shumë, më ka përkra shumë dhe i sashe edhe me fotografi, edhe me motivacion më jep, edhe më shkruun. Po edhe këtë grupi punojmë bashkë me ideja ku jepim edhe punojmë me ideja të rria. Ja, fut një gjithë me një të letë, do me thërë. Okej. Mus, tërti radha, kush është më seksi nga këta të katërt? Do të asgjithë është njërin, mos të dojë tani shumë e vështirë. Për ty.
Thom Lea. Okej. Okay. Është e re. I tako. Mi se ka edhe më të vjetër që janë seksi, s'do thot që... Jo, po... seksi të shi. E ka botën për para. Okej. Okay. Mbaj botën për para Lea. Ana, për ty kush është më seksi nga këta të katër tjere? Edhe në kisha thënë Lea shumë atraktive. Okej. Okay. Vali, për ty kush është më seksi? Edhe në kisha thënë Lea. Okej, okay. Luzin se zgjodhi njëri. Po dihet ndaj femnave dhe meshkujt, femna gjë të dallohet pak. Lea, kush është më seksi për ty nga këta të katërt? I futi edhe quna, se ja u bërë me hile. Ja. Gjithë katrit kam mendimet ndryshme, nuk mm-hmm. me thonë për shemë valdetja është një njërë që është shumë i fort më ftyre pa thyshme. Jo, më mendoj seksin paraqitje, kush po, është seksin paraqitje? Po, është edhe seksi edhe elegante, okay. Po edhe Ana ka atë stilin e vetë veçanë, dhe më thonë nuk më i me dalu. Zgjidhe njërën, ose Anën, ose valdetet? Pi zgjidhe dyjat. Okej, okay, dhe më thonë shpetove pa urat të shpia, sot. Luzi, kush është për ty më seksi në gotat? Niko, në është të kishëm fotë dhe përmës. Musa në të vëllëcu. Nuk është nga Gjakuma, Musa. Me për mu i shkon Vali, ose është ka gjithë shumë shumë elegante, e shaj më pëlqen me një femër. Okej, okay, do me thënë, e ke të lidhur ti pareqitjet seksi, me ndonë një femër që është elegante, është edhe seksi. Dakord. Musë, kush fletë shumë? Kush është lafazani në grupit? Ka këtë katër, kush i jep gojës? Valdetja. Së është farë surprize! Wow! Nuk e prita këtë, okej. Okay. Ana, për ty, kush laf nga këtë katër? Kush s'nalet më, që t'u bollë më, pusho? Kjo s'na ka ndodhë fatmirësisht asë njerë, kështu që unë e Musa imi. Për herë në komunikim, mendoj me krejt grupin edhe. Kemi qef në doqëta edhe pak me bisidu. Do me thënë musës, po ja që në ti. Jo, na, dhe përshka thash valdetja. Do t'ja spjegaj. Valdetja gjithmonë qyrë gjithë detaj, mja spjegua. Tash i për fushë qërti. Kur të thëjmë diçka, do në thëmë kjo e kërkon detajn. Pse, po, valdetja po justifikohet që pastaj mos zihesh me të, mm-hmm, mos e besan. Se aji e ta mendimin e vetë, mendimi i parë është i fletë, që të tjerët janë duke i rregulluar ishtë në lulla kërë. Mirë, valdete, kush është lafazani për ty i grupit? Personi që është me aktiv në grup, mm-hmm, pasi që nuk në karo rasti shumë, po jashtë punës, është Ana. Okej. Okay. Lea, kush fletë më shumë nga këtë katërt? Normal, Musa dhe Ana. Edhe valdetja, në faktu në... Jo, tani mas gjithë njërë, në zëptimi zgjollë gjithë. Po gjithë, nëse jena teme grupit, e kena gjithë temat pëtujësit një që folje, ma mas shumë të janë Musa dhe Ana. Okej. Okay. Luz, kush është për ty? Mu i shko në Musa, shku në mas shumë ti. Po live... La pasaj, me vrikë. Po live, Lea. Okej. Okay. Edhe Lea s'që ka keshë, dëmë dhe. Mirë, Musë, këthe ja va akon të shimë. Kush është lupëci që harë më shumë? Që ka qef me hangër, ka qef përshqimi? Është problem. Nuk mujna me ditë. Që me hangër, s'mujna me ditë. Po kush është taj që përshëmë mëllë porrinje dhe thotë më pijet diqka, ose më hajt diqka, ose? Më në barët për shka, që ose është për duhan, e di kush, për që dhe shumë. Kush është për duhani? Është. Pra Bali. Në këmurët. Mirë, Ana, për ty kush është më lupsi që ka qëtë hajt pi ose të ketë në gjënë për duar kështu kur fletë, kur bënd i qka? Me të i që dhe Vali e ka të karën shumë të ashtë, nuk e di. Okej, Vali, po ti? E vërtet që ka thënë këta dy. Nuk e di pse, më hek pak stresin, më hek pak. Më shëqëran. Po për ty, përveç teje, kush është e dyta në listë që... Po, ndoshta për të ngrënë nuk e di, po që është gjithmonë duhet ketë diçka afër ose... Më mërmendja Ana. Okej. Okay. Lea, për ty kush është më lupsi nga këta? Kush ka qef të haj, ose të pi cigare, ose të pi pije non stop, kur të lisni, ose kur bëni diçka bashkë? Në mendoj që Valja. Në katë elegancën e cigares. Së po mojim. E kështu me nëjtë po, okay. Valja. Luzi, për ty? Unë e tash zbanë më thonë, unë e thuj vetës, po... Jo, më thush me për... Më thush unë hapo, po e lëshoj dikujt. Po, kam qef më amër, po edhe unë e kisha thonë Valja për cigare tash, po. Okej. Okay. Kush është e para që lodhe të musë? Që thotu lodha? Dua të shkoj në shtëpi.
Mos bëj pra Bali. Mos bëj pra Bali. Mos bëj ndetja. Okej. Bali sot do të përshkatoj ti. Po, realitet e vërtetë. Ana, kush është për ty? Vali. Vali po ti? Kuj doja japësh dekoratën? Pas me Musa është. Ta dy vetëm i gjuaj njëri tjetrin, isha dha po shpëtoni sot. Lea, kush lodhe të para? Edhe thot do t'ikin shpisë u lodha, u mërzita, s'kam nerva. O, ja kena nuk tonë synin bolës. O, ja kena si loqë këta, menaj që valja. Okej. Okay. T'ka si loqë, po prap ti je. Me stilë. Me politik, Lea. Luz, për ty, kush lodhet më shpejt? Ta shë apetë, thonë valjen, së spanë, kështë të Unë vetë, si kisha thonë, pëse ka erë lodhë, edhe unë përmet të punu e kështu e dhe i kalëzoj, se hajtë njese, njese. Okej, okay, vetë, kishe fjetë të amam. Po, së mos një jodhë. Së mos një jodhë. Mirë, Mus, kush nga këtatë katërt është single? Të që? Të shme thonë, unë nuk jam. Jo, të shme të katër tjere, ti pritë se të të virava. Kush është single? Besoj që tre veti këna single. Një, thuaj ti mu, një emër nga të katërt. Ana. Okej. Okay. Ana, kush është single nga të katër tjere? Lucy. Vali, kush është single nga të katërt? Lea. Lea, kush është single? Luzi. O, Luzi, po që ke ti mo single? Unë e kam një frikë që do të të kur mbatë në këtë projekt, ka shanë që dikur do të nga grabit Luzi. Okej, okay, do të njëjmë nusë e Luzi dherë të punë projekti. Pa tjetër, O, Luz, po për ty kush është single nga këta? Ona. Okej, okay. Së është e çuditshme kush vjen studio që flet në për intervista, gjithë janë single. Yeah. Pra ndaj pasha, edhe ju dolet paka shumë të gjithë single, se njëri tjetrit ja latë. Mirë, kush ka qef të flej gjumë për shumë? Nga katër të tjere. Mos? Luzi. Luzi gjumashi. Ana? Edhe në mendoj që Luzi. Okej. Okay. Po e shkryte nga ora 8-3 në 8 më nëgjesit. E tim që së... Besi Luzi. Vali? E dhonë me ndëqë Luzi. O, bo, bo, o, Luzi, pas të të dëshim për këtë gjërë. Gjumë jo mirë. Se të rritë. Lea, kush flej gjumë, më shumë? Luzi, si gjithë. A mo adhonë këmë qëtë me flej të gjumë, që ta i kena në taksit përbash të idejat. Okej. A mo, Luzi është. Me qenë se i keni idejat e përbashkëta, ti fle gjumë e fle gjumë, ti single e single. Si boni, ju ka shku në një ndëjerë, apo jam unë e parë. Se që me ndja. Për isha ka, për të bërë photoshooting këmi në. Njësër e keno. Njësër e keni photoshooting. Njësër e, shiko që keni ju ka vajtë me ndje para neje. Luz, kush fle në gjumë nga këtë katër, pas të e? Pas të e, e. Pas të e dhe me e. Lea kisha. Okej. Po ju përshtatë mendimet, thashu. Mirë, edhe e fundi që do më zgjidhni për njëri tjetrin, mos kush është shefi nga këta të katër tjerët? Shefi është... Që kur ta flasi fjallin, më baroj mua bedi. Ska diskutim. Shef nuk ka. Në Zvicër praktikisht fjallë shef nuk e egzista. Jo, në kuptimin figurativ, kush është ai që e prem, trak, edhe më baroj filmin. Është drejtori i televizionit. Syri Blum. Nga këto të katërt, më drejtori s'është këtu? Po nuk ka shef. S'moj me thonë asnjëri. Se nuk mujna me vendosë këtu. Ti po ma dështon intervistën, më Musa. S'ka kështu, s'ka ashtu. Po nuk ka, qëka nuk ka. Okej. Ana, kush është shefi nga këta të katërt? Ne respektojmë shumë Musën, kështu që fjallën Musa, e parë dhe për fundimtare i apim që të grupi me ndoj Musës. Okej. Vali? Gjithashtu edhe une. Lea, kush është shefi këtu? Ne. Bravo! Ja, një si qërë për me punë. Normal që është Musa, po jo, Musa... Jo, Lore, Lore, ishte shumë bukur këti! Stiliste! Pra që të ku je? Menaj që Musa, normal. Okej. Okay. Luz, kush është shefi për ty? Edhe unë kisha honë Musa. Se të shkru në tretë njësit këtë. Në të fotot. Mus, ta mbash me shëndet titullin. Urime. Do të mënurëna maksimumin edhe do të mënurëna me ketë me bashkëpunu edhe gjithë të menim keve të të marë. Okej. Okay. Mirë, ne, në fakt, me intervistën paga shumë
jemi ardhur edhe pak nga fundi le të themi për pjesën e projektit prezantimi gjërave. Ne në fakt e kemi një rubrik këtu në emisionin Troç që shfaqim foto të artistëve ndryshëm edhe i klasifikojmë artist ose hardist. Në rastin tuaj, duke qenë se jeni pjesë e modës, kemi zgjedhur mise, ish mise, cilat ju dëmthoni se cili nga ju mendimin tuaj ku e fusin artist apo hardist. Do më thënë, ai që s'ju pëlqen, si model, si mise, mund thoni që është hardist, për të mos e ofenduar. Kështu që nuk e di nga regjia nëse i kam gati fotot. Foto e parë është Agnesa Vutaj. Po i markë shumë e radhë. Mus, ti si e klasifikon? Artista. Për qëfar arsye? Dhe ka pamje në kua, ka bukurinë dhe se që bënë pjesë qatë pjesë. Okej, okay. Ana? E vlerësoj shumë, më pëlqen si personazh, pëlqen mënyrë se si flet, okay. Kucia saj. Vali? Më gjithashtu artiste. Lea, si të duket ty? Mu më duket artiste, është një njërë që ka të regu shumë talent gjatë modës edhe ka bo që ka vite që gjeneratat e njohin, dhe më thonë është një femën, një artiste shumë e foqë. Okej. Okay. Luz, për ty? Unë kështë thonë artiste, forma e ftyrës të pëlqyrë shumë, e buzë me hunë, okej, okay, talë. Shumë mirë, të hangë shumë hunën dhe buzën, në pjesë talë. Kalim të foto tjetër, Zajmina Vasjari, edhe kjo një ishmise, tashmë këngëtare. Artiste. Artiste. Se? Shumë falcështë, është shumë originatë. Shumë mirë. Ana? E thonë kishë më thonë artiste, se ka një herë është shumë e të prume. Okej. Për ty, Val? Është pak probleme vendosë, sepse mas me i këshyrë ato intervenimet që i ka pasë, është bukur. Ama nëse i këshyrëmi, do me thonë ato edhe që nuk është naturalin, do me thonë të personi, është artiste. Okej. Lea, për ty? Edhe në kisha mendimin që kanë gjithë, ama Zajmina njohet si top seksi i femnës që kërkojnë thash, është që ka ndërhyrje apo jo, është që kërkon tregi. Okej, okay, dhe me thëmë, për ty është edhe po edhe jo? është mes aty. Okej, okay. Luz, për ty? Edhe për mu, artiste, nuk më arë në sytë se nuk më ndjohet mirë shumë. Okej, okay. Mirë, kalim të foto tjetër. Diana Avdiu, kjo është ishmis Kosova, nësë s'ka boj. Musa, që a thua ti për të? Që janë vitin... Vituat, kjo është... është e bukur është. Edhe i të kanë dhe më të modelimit, kjo është artiste. Okej, okay. Ana, për ty? Edhe më pëlqen, ka një stil thjesht edhe elegant. Vali? Unë nuk e njoh fort mirë këtë person, po nëse që e shoh tash është artiste. Okej. Okay. Lea, për ty? Do në mendoj është femën tërhejtëse, se tërhek synin e gjithë kujt artiste. Luz, për ty? Për mu artiste, fotot të kazu se sharmë ka shumë. Mirë, kalem tek foto tjetër. Qiljeta, edhe kjo ka qenë mis, mus. Tani është këngëtare. Tashun që gjithë misët janë këngëtare. Kjo nuk është e gjithë vetën, asë në modelim, asë në muzikë. Është një person që më nëllë shumë me të regu, për nuk ka që ka të regu. Edhe për mu është artiste, nuk është artiste. Jo, pa kjo për të reguar ka go gjabë. Nuk do të thëtë me qenë modelit, dush me qenë që sëmë nuk da. Okej, okay. Do me thënë artiste për ty. Artiste për mu është. Ana, për ty? Edhe për mu është artiste. E shofë ma shumë si njëri negativ, të më thënë qëndrimi saj. I pa në tisa gjese ku jo për herë janë dashme në ashtë për publikin edhe. Okay. Kështë që faktisisht. Val, për ty? Mu, Qiljeta më kanë pëlqyrë disa projekte që i ka pas me Noizin. Por sa i përket modelimit, nuk i ka format Qiljeta për modelim. Okay. Për mendimin tëmë. Lea, për ty? Leja mundet më thonë që Qiljetën e kërkan gjithë mashkull që është in përsi. Format thonë bombastike, ama përsi artiste, unë thonë jo. Okej, okay. Artiste dhe më thonë. Artiste. Luz, për ty? Unë kisha thonë artiste, pëse të shyrë si shumë falsë në fëtyrë, së është ishka original
se si bjen. Okej, okay. Qileta i ke fryrë buzët shumë. Kalojmë tek tjetra. Sela, do të lutëshim të na ulësh edhe pak foton që ta shikojmë. Morena Taraku. Edhe. Kom dyshim. Edhe jam në atë mesin. Edhe. Po për çfarë ti e ke dyshim? Më shumë pozitiv se negativ. Është në të thujse në të hapat e Qiljetës, qështu. Që ose vazhdojnë qështu, do të ngele si Qiljeta. Okej. Okay. Ana, për ty, Morena, për pjesën e modës flasim gjithmonë. Do e kishe kështu? Veshën e ka shumë bukur, Morena, ama më do këtë shumë e tepër të këpus, të këftyra, të kë... Banë shumë intervenime në fëtyre dhe ka i herë është e tepërt, si të masë për fotografinë, se kur të shufish ato faqet e mëdhaja. Okej, okay, artiste. Vali, për ty? Për fushën e modës që Qiljeta i ka, dhe më thënë, masat e trupit të duhura, më ndoj. Pasaj për këtë muzikës. Së është të fundan, Morena. Morena. Mirë, Lea, për ty? Edhe këtë e kërkojnë meshkujt e dimne. Është normale që e ka një figurë shumë bukur, seksi, ama nuk e di, nuk kom një menim as negativ, as pozitiv. A e kishe zgjedhë top model, ja kishe dhe në vendin e parë kësaj? Në faktu në se kom taku kur personalisht, së kur njerë në ndihet që është njerë i qetë, ama nuk kam neutral jam për të, nuk okay. Kam kur farë mendimi. Luz, për ty, të da fusim të artistët apo hartistët? 50-50%, se për trupin e ka shumë të mirë, që është duhet, për fëtyrën nuk më pëlqen mu shko së është shumë original. Okay. Kute nuk shumë me fëtyrë vetë. More, më duket mua, po gjitha këto janë bërë gjitha njëjtë, më duket si kur i bëj njëjti doktor. Ndroni doktorin mi gotë nga njerë. Mirë, kalim të foto tjetër. Djelza Kolgeci. Djeza me krasu, me ketë me krasu, Djeza ka pasu suksese ma shumëti. Oshtë një femër e bukur, ka qenë edhe mes, sa e dihane. Modele, oshtë edhe aktore është, edhe i takon. Të me thonë pozitiv është edhe i takon artiste. Ana, për ty? Unë vëndë e që Djeza ka lindë artiste. Mes, të me thonë model, të shka, të me thonë, është femën e kompletume. Vali, për ty? Djeza me se... Dhe më thonë e një unë që sa ku gjithmonë ka qenë në pamin e jashtme. Ashtu që është në foto, kështu që e meriton me të vërtit me thirë artiste. Për ty, Lea? Djelza s'ka fjallë, ka të regu vetë talentin e vetë, bukurin, ama mëj me cikë se valja ka tipikat e Djelzës. Okej, okay, Djelza nëmër 2. Luzi, për ty? Edhe për mua artiste, që të foto edhe shumë dëshirë se... është foto e bërë me telefon, nuk është foto profesionale. Po, e në të po, po ka të zëtë në fëtyrë njëri që shumë është regullume, ose edhe mu shumë power, po më ka të zëtë që ka foto, se është kja prezentatisht. Okej. Nuk e ti kemi foto tjetër ndërkohë, Rezarta Shkurta. Edhe kjo ka qenë misë, ta një është këngëtare, ta një është biznesmen e kohët e fundit. Unë thëmë njëtëm, nuk është të gjithë vetë në kërkun. Asë në mesë, asë në modele, asë këngëtare, si që. Okej, okay, artiste. Që është artiste. Ana, për ty? Unë kisha me me thënë se ju ka një trup shumë bukur. Me thënë, pamin e ka shumë femnore, edhe më pëlqen stili saj. Shumë me thënë artiste. Vali, për ty? Më më pëlqen si këngëtare, kështu që artiste. Okej. Okay. Lea? Mu nuk më pëlqen se është njërë shumë negativ me njerëzit e tjerë që shprehet, edhe më i më thonë është jashtë artistit. Një artist nuk shprehet më njërë të dole. Okej, okay, artistet të më thonë. Luz, për ty? Që shprehet më mod profession, kështë a thonë artistet, është me e më një që të foto në pashka shkajnë të po. Vetëm nga ana fotos, kështu nuk e një? Asë, nuk e një, ja. Okej, okay, mirë, nuk e din që fse kemi foto, kjo ishte e fundit. E kaluat me sukses dhe këtë pjesën. E në fakt, unë do të doja të bëja edhe një dy pyetje tjera. Më pas do kalojmë në... Unë e kësha pas një pyetje për ty, Lea. Po, pa tjetër. Në bas të vlerësimit, do më thonë, të fotografive, të modeleve tonë, që të mërmenja, a jena ekip që do të zgjedhë me personin më të mirën që e meriton, apo do t'ja bëjmë qemi?
Unë fakt pyetjen sa po doja të ta bëj aty. Kështu që unë pyetja ime ishte në fakt mund ma japësh më mirë ti përgjigjen sa ta japun ty. Unë doja të pyesja, do ta shisni ju vendin e parë si gjithë konkurset e miseve modeleve në Shqiptari apo do ta marr kush e meriton? Në të them diçka këtu. E kena vendosur si ekip që nëse një person e ka një person të afërt familjes mos merr pjesë në vendim. Okay. I mohuat, të më thonë, vlerësimi edhe mendimi, edhe vendimi që do të mirët për ato. Po në qofë se për shembull Vali e ka një vajzë të gjagjaj që është shumë e bukur. Qofë se e meriton, do të vlerësojmë. Do të vlerësojmë, nuk kena na që do të vlerësojmë, do të ketë edhe do të të na përdormi aty një uri edhe i këzë që kerin. Edhe sa para du t'japë dikush që fitoj qmirën e parë, do më thënë dhe kju? Më konë Kosovë, po këtu nuk të shqipni me parë. Okej, do me thënë korruptimi zero. Korruptimi zero dhe do të kemi edhe gjokerin, njëri që do tjetë person që i dimi vlerësu mirë. Mirë. Pyetja e radhës, në fakt është më shumë për vajzat. Ana, a mendon ti se po i mësojmë vajzat e në kohët e sotmi që duhet t'jesh e bukur pa tjetër për t'arritur diçka në jetë? Me këto, me anë të këtyre, të gjithë këtyre projekteve për modën, gjithë vëmendja është tek femrat e kuruara, gjithë tek operacionet plastike, sikur ti jesh e bukur sot, të hapin gjitha dyert. A është ky mesazhi që duhet ju japim vajzave? Jo. Më thon, mesazhi është që ti jesh vetvetja. Ti jesh jo vetëm ai intervenim me plastike, po të kesh edhe një titull modele të tregosh edhe figurën tënde, nëse një me e për firma ndryshme, në Zvicrë në ndohë kjo. Në më thonë me shiku bukurin. Okay. E kom fjallëm për domenet që janë komercial, ose bank, ose varët, ta shfarpu stili, por
në Kosovë të na më mërmendja që funksionon. Êshtë ashtu, funksionon. Në ashtu ndryshon të njëherë, po për momentin është ashtu. E, gocat bukra, s'kemi që ju bëjmë, keni jeni një hapë për para, kështu që mundovni që ja vetëm bukura po edhe të mbushni kokën, që pastaj më thonë jeni vetëm të bukura. Mirë, unë në fakt ju falenderoj që ishit me mua, por nuk kemi mbaruar këtu, sepse do rikthehemi pas pak, me pjesën e fundit e emisionit, me lojën, që unë kam shumë qef, edhe do të shikojmë se si do të reagojnë të 5 personazhet e mia në lojën në vazhdim. Shihemi pastaj. Wolltest du schon immer ein albanisches Model sein? Dann melde dich für Swiss Alt Model 2018 an. As-tu déjà pensé à avoir une carrière de modèle? Lance-toi et inscris-toi au grand concours Swiss Alt Top Model 2018. E pyetur veten ndonjëherë, apo ke ndruar të jesh model? Bëu pjesë e garës Swiss Alt Model 2018. Mirë, jemi kthyer në pjesën e fundit dhe në pjesën që un kam më qef, sepse këta tani janë ndarë në dy grupe, edhe do të hanë njëri tjetrin. I kemi nga njëra anë dy çunat Musën dhe Lucin, nga ana tjetër kemi Anën, Valin edhe Lean. Çfarë do bëjnë këta? Çunat fillimisht do fillojnë, do fryjnë një nga tullumbacët që do zgjedhin këtu, edhe do të provojnë 3 herë kanë të drejtë për të shpuar tullumbacin, jo me duar dhe jo me këmbë. Në qoftë se kjo nuk ndodh, gota do t'ju japi një dënim djembe. Dhe kështu do të ndodhi edhe në të kundërtën. Kështu që djema, kush nga ju do e fryjë tullumbacin? Mund ta zgjedhësh vetë. Hajde. Luzi, Luzi. Fryjë tullumbacin akoma. Ky do plasi tani. Okej, okay, besoj se mjafton, mund ta lidhësh. Gota si me ndoni, do është qëpojnë ta po jo? Do shikojnë. Musa është shumë inteligent, kështu që duhet me Musa pas qëmë kujtash. Musa ka marrë në gjithë nga dora, t'inza, është diçka kështu, pa, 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 po nuk lejot në Musa, e hanë direkt dënimi. Kom drejt me majnë ndorë, po? Po, ndorë, po, po, jo me duar t'a shposh. Muj? Jo me thojnë, as me, me duar kështu. Guzajtash? Po, pa tjetër. Okej, shpëtoj. Ta një radhën e kanë gotat. Shive këta si duar kërkatin nga i nami. Gota kush dhe fryjë nga ju? Valja. Valje, mere reziku për sipër. Manjot kuqë si të kuqë, kuqë, si reziku, si dashuria, si të tëra, si të kuqë. Mirë, që una e një përgatit ju? Yes. Duke të zdo të ketë asë një dënim, se gota zdo ja ule në barë. Okay, që una si thoni ju? Do e shpojnë këto? Dështoj. Do të dështoj? Shtu? Okej. Okay. Si mund të bëj? Si të kesh dëshirë ti? Vetëm do tre herë, tre herë këtë drejtë. Opa! Bravo! Gota ju... Gota! Gota ju një bëllë ju di. Quna ju veti fatë. Provo një dhe një herë. Hajde. Luzi, do të gjesh një mënyrë tjetër ti për ta shpuar, jo si Musa. Po, po. Se për këtë fërë. O, me pink, me pink Musa. O, shajse. Azo. Luzi? Që parë së banë kom? No, shit. Një heriku, një heriku. Okej, parë. Parë me në ru? Nuk mundesh. 2, edhe 1. Çeto, çeto, çeto. Ja, alo, alo. Dy dita po, dy dita. Jo, jo, jo. Ka ide. Gota, ti do i dënoj çunat. Çfarë dënimi do ju japim? Ose çe të kanë këtë pjesë në baraj. Do ta pranojmë çdo dënim. Do ta kryjmë detyrën me sukses. Kam ndënim ai pranim të? Po. Si shpash. Okej. Nuk di si të themi shqip, por me bor. Pompa.
Une? Sa po mbaj në 30. U bo! Ti ndaj për gjysë 15 njerë, 15 tjetëri? Ok, ok, ok. Ja, vesh një onit ashtë dënimin. Jo, të dy, do e hani, jo vetë njërë. Grupe, është grupe, edhe. Ana, në këtë rast, ja u keni futur bukur. Se e ka Shqipëria. Ok, përshet. 15 luzi, si të duash? Hajde, luzi, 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 luzi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bravo! Hajde, shefi! Ta një shefi! Musa! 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 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bravo! Bravo! Unë doja të vazhdoja deri në 30, po! E ndali luzi. Mirë! Tani radhën e kanë gocat. Ana! Ana! Lea është ma vogla. Okej. Quna, e kene menduar mirë? Ju një gocat bëjnë pompa pëstaj. Ja, nuk duhet kopioni dënimit njëri tjetër. Kështu është loja. Ana, shikojmë që mënyrë e ke gjithë për ta pjasur. Okej. Bravo! Quna, po ja u kalen kocat. Mirë. Një herë, ha? Okej. Në goca me ndoni sa asë kësaj herë zdo shtoj. Shumë prie. U ljulla po asë. Pusho, pusho! Djema, e dikë ju se gocat për këshu gjëra që janë më shtriga. Ja, Musa, si gjithë mund kërkon të bëjmë ile. O, goca. Ashtë të drejt. Gocat arruan që ju jeni këtu. Po ju bëjmë ile këta. Pse? Ju se keni me ndjen edhe këta bëjmë këshu. Qëmë që më që këta bëjmë? Na, me ile kur. Hajde. Op, op. Hëtë për të goca. Kush e ka radhën tani? Lea. Lea, po, Lea. Në puna faj, pa të rësu për jetë. Se të ndimoj në gotat për të lidur. Okej. Atër edhe më denona. Mami. E pra në dënimin, pasaj. Ska mi bi Lea që shme shpërthuj. Jemi 1-0 për vajzat. Ta dini, ju e keni ngrën një dënim, ato akoma as një. Në ka më ide që shme shpërthuj. Mi aftohë, kësaj? Shme shpërthuj. Hajdi Lea, radha shë jotja. O, naj. Që në ka ishë shpëllet. Lea. O, djem, që ndodhë këshumë? Ja u kaluan gotat. Janë demoralizuar fare këta të dy. Luzi një herë e ka unë bërë shantin. Qështë? Kjo me kohë, të po? Lea me kra. Me kra. Okej, një aftonë Musa se do plasi vetë të shikë. Kështë do plasi ashtu? Ashtu jo, duhet lidhet pasaj. Hajde se më gota do hajnë edhe një dënim duket. Fak, kështu kush është poj nga ju kështu? Ja, ja, kështu e ka boja. Kështu e ka boja. Po me këmë? Unë e kështu në tokë. Kjo, kime, po. Ana, nuk quet, jep një dënjim. Nuk u kon njejtë. Njejtë, me këmë. Jo. Me këmë. Jo, unë e këmë po për funi në gjurit. Nuk u kon njejtë. Edhe ti me gju. Jo, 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 në kështu me to. Po me gju, me këmë. Ndje keqë, do t'ha një dënjim? Dënjim? Do t'ha, që do ju japim të shi? Të kënojnë një kongë. Në një më të bukur. Në zdi marë asë më kënojnë, asë përmenë që se di. Qa ma ta një via via. Hajde, hajde djeva, mos dërzoni tani. Së në gjë ma ta një. Së të ju vënë gotat në vështirësi për një kongë? Hajde gjë ma ta një. Hajde, veqa. Hajde, gati. Së në gjë me melodi, pa melodi. Jepi një duar të rukitje djeve. Bravo, bravo, bravo. Hajde, Musa. Qa më doni via via, është Kosova, Shqipnia. Vashdo, vashdo dhe pak! Vesi sa mërë qiftelia. Sa e gjithë.
Okej. Zgjera. Ka të këtë tekst i ri Gjamadanit via via. Të di qa versioni ka dalë. Shpresoj mos të ndiqni këtë pjesën që kënduan këta se do ju bjetë fikt. Vazhdoj. Goca nuk e di se me qa do e shpojnë tani. Ne. Komedi unë. Nduke se do hani dënimin ju tani. Ndë që ju. Okej. Shikoj. Djema, po si si urat jepi një dënim ma. Me kraj e keni bërë, me këmp e keni bërë. Fit. Ullur e keni bërë, me dhëmb, po. Ta është vështë me kry në kapshë. Goca, nuk guzoni dy herët njëjtën gjëtë bërë. Kolegja ime ka një ide. Këne me dështu. Më ndoj që. Tre herët. Qafë e mikor. Krasë. Po, po, po. Një. Dështu. Svon, nuk vëvon. Tre. Kryu, kryu. Dënim, Goca, më vjen keq. Ulluni. Djema, ju erdi radha, merë një hak. Se t'ja ofi fjallit më mija. Hajde mu, jo t'ju t'na pas. Jo t'ju t'e muzës. Jo t'ju t'ma t'mije ki. Shumë shtirë është. Hajde Musa, një dënim për vajzat. Hajde, jep ma një ide ti. Nuk e di. Nuk e di. Ja, fizikës dhe t'i lodhë mi se. Nuk e di. Ju duhet t'a kishit menduar, ndërko. Të trijat ka një sekret me nga treku. Oh, sa bukur. Hajde koto, sa qep ka përdo gjërat kështu. Ana, një sekret. Flasë shumë gjokë, po se ti jasë një onën me shtonë që shtuhet. Okej, valdete. Tanja, du t'jetë sekret nga cila fush? Apo s'ka lidhje, vetëm diçka që është? Sekret që nuk u zbëllu të i tashë. Okej, valdete. Tregoj kujtë ke gënyër për tonë. Me shte në siklet, Musa. Po, dhe na kishë me siklet aty me vokë. Edhe këta e mjaf, siklet e kishën bonin pompo. Skrët dhe nërvenë siklet. I dini gjithë, tha, për qartë. I ka kaldu, Musa. Mos do një tja ndrojnë dënimin, mo. Kishë bosë, nuk me më vjen asë. Okej, hajtë Musi, pja unë dhe një Musi se janë vajza. Gjeni një dënim tjetër. Se nga që s'kanë sekrete këto, janë të këshu, pa sekrete. Që do kush ka sekret, për tash? Hajt, ju japim edhe një mundësi se janë vajza. Gjithmonë në gocat, ku duham, në një gjë më tepër, të mi hajt se jemi goca. Hajt, nëni, këngën jena motra kalablak. Dhe kja ure sa jo nuk quhet. Se, në fakt, ju e kishit dënimin për të kënduar, ato nuk... A, nuk kena drejta? Jo. Sa atërë pastaj bëni gjithmonë Do të imitoni të trijat nga një kafsh. Nga një kafsh, e. Okej. Nga një kafsh, nga një kafsh. Po mund t'ja u caktoni ju, po t'doni. Ullëta. Ato, ajo i përket imitimit të macës. Macës. Ajde njërë. Bravo, me suksesës. Kjo si shte vështirë. Luzi, që do bëje vali? Cirën kafsh. Së ljopë, së e vëmë ljopë. A të duku më më silopë? Oj, oj, oj. Okej, Luz, vetë sëmë... Do të harroj këta, oj? Edhe ljopë alë elegantë. Edhe ljopë alë elegantë. Edhe ljopë që në kam bukohë. Po, që ljopë e bukur, që farë komplimenti, valë. Mirë, Ana. Ana. Mana dirë. Këtë bëjë Ana? Dirin. Ana dhe njërë se s'gjova. E bënë që mirë, Ana. Mirë, ku e kishim radhen të qunat? E kanë fryrë goza që qëparë, se kanë shpuar dhëtë. A se kanë fryrë mirë. Do t'a frysh një tjetër. Së fryrë mirë, kërë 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 shumë. E gjuajmë? Ska me ilë ati. Mere. A, tani do e hanë qunat. Nuk guzoni me krah, nuk guzoni me këmë, me dhëmë, me prapa një pjo. Shku që, nuk e di se qa keni në gjitha një të boni, ose të pranoni dënimin. Se kjo është tullumbat i fundit për ju, edhe gocat e ka një mbrapa, edhe do të shikojmë ku jemi me rezultatet. Me krah e ka bërë Lea. Hëhëhë.
është më thjesht tash dënimin, Gota. Gota, shikoni që mos përsëritet me krah, me këmbë, me dhëmbje. Jo, mashtu më mirë. Po më vjen shumë keq që do ta hedh poshtë se Vali e ka bërë. Se ka bërë ata Valia. Nuk ka të bërë. Jo. Vali e konsumoi, të lutem. Ajo nuk u punë Valit. Vali që të qyshe ka bërë. Si e bëri? Pyte. Në tokë. Vali e në tokë në kauq. Në tokë. Tokë u konë ma rëzik. Po me qëfar e shpove ti? Me prapanicë, edhe jo me prapanicë. Apo tash. Që merre dënim. Forma, do të thonë modaliteti jo konstitucion. Jo. Atë është një dënim i lehtë. Hajde gota dënimin e radhës. Që mund të dënimi me radhë. Do ta provojmë edhe teatrin, do ta provojmë. Sa sfit që ka kjo. Po tani e keni radhën të bëni hak tek ato. Mirë gota dënimin, djemve. Atë të na bëj si magari edhe tërë. As ki vetë për dorë ti. Jo, nuk e jove. Na vjen shumë keq. Unë kam njëse. Patëm dëshirë me ditë çka ju ka ndodhur më interesante kur jeni këndë vegjël. Kjo është shumë e shpejtë. Po. Unë kur jam punë i vogël kom pas gjithmonë dëshirë me tut njerëz. Ashtu edhe sot. Edhe sot e kam fatom. Prandaj i bë kamerat e shpejta. Kur nuk kum dështu gjithmonë kom pas sukses. Kështu që nuk po duam i përmend me emën. Një person kur e kum tutën do të thotë e di sa ka majtën të fekë ti ka rënë tokë dhe edhe tjerë nuk i kanë ditë qka o pëtë. Mirë ta leja për ty që i rezikshëm do me thërë. Jo, po e kom në shpirët e kom pëtë. Ok, ti lutë? Si hobi e bëj. Që është kja pizja? Qka ju ka ndullë mas një gjë ma interesant kër i një kondë vëgjër? Lutë të thotë, kush e marë me në kam qënë gjumë? Kushe, po. Kam qënë gjumë, po. Kam qënë gjumë në zatë, mas që... Se di, të shumë, shumë senë në kanë do. Njo. Ja. A ke qarë shumë kur ke qenë i vogël, a doje që mami të blenë të patjetur dhuratat, nuk e di, pas e ke patur diçka dhe ti kur ke qenë i vogël që... Ku kam hinë, po... Qa e kanë për muhë mas mirë, ku kanë hinë në kepë më lujtë të apë, qa e kanë, po... Ju thashun që këta deri në fund do rrihen me njëri tjetrin, po shpresojmë që do ta lejnë këtu. Mirë, në fakt edhe misionit për sot i erdhi fundi. Unë isha shumë e kënaqur e nderuar që ju kisha sonte këtu të gjithëve. Besoj që ishte një ndër puntatat e mia më të bukura ku jam kënaqur më së shumti. Nuk e di edhe nga ju, do doja një fjalë për fund për ta mbyllur, po i marrim kështu me radhë, Musa. Për fund, çfarë do na thuash? Jena kënaq. Në konë shumë qëtë edhe i këna prejkë gjitha temat që ka shka duhet me prejkë një konkurent shambull, e ka kuptu shumë i shka duhet me kriteret që duhet me plëcu edhe i presmi me shumë dëshirë edhe duhet e apmi maksimumin që ta vlerësojmë me të vërtet personin që duhet ta meritan. Luzi, një fjale fundit edhe nga ty? Edhe mund ka pëqy shumë e konë shumë interesant, ka pëqy pëse pyqen me timin, së visat modës që është kina posë, se alojnë e të njëftu bashkë edhe është interesant. Mu e më një shka kujtujnë këta për mu ose për tjertë, edhe shumë faliminirës edhe shohë dhe vazhdojnë të ne që shtu ma mje. Okej. Ana, për së fund, me që do në atuash? Respekt. Shumë thjesht, shkurt edhe pastër. Vali? Algjera, me si që ishte emisioni imi partë, dhe me thonë, isha pak me emocionin fillim, si që ke pa dhe vetë, po je aqë profesionale që arritet të më qëtësosh edhe të ndihem shumë mirë me pytje që në bone, jemi o konë te për atraktive emision edhe që shta luzi edhe në mundësove me njoft njëri tjetrin, pak me ndimin e njëri tjetrit, ishte super. Falem diri shumë është knajsi që ju kisha unë juve sa këtu. Leja dhe ti një fjalë për fund që atë duash të në thuash. Unë vjen njërë që mas parti jemi si staf i këtu dhe ju falemderoj shumë nga nga ju. Vetëm dhesht ata ceki pëm në për shqiptare ju lutë në sa ma shumë konkurane edhe kemë gocim sa ma të madhë se kemë shumë pëm në talentume edhe shumë bukra edhe kjo shumë. Okej, miq pra si që ta dhe Leja së fundmi, njoftohuni, konkuroni, shikoni për të bërë një karrierë në fushën e modës me të 5 profesionistat që janë këtu, me Swiss Alp 2018, shu që mos nguronit, merë një pjesë,
se nuk i dihet, mund t'jeni ju fituesi. Nga Troqi për ditën e sotme, nga unë, nga Musa, Luzi, Ana, Valdetja dhe Lea, ju themi miru pafshim dhe ritakohemi në emisionin e radhës.